Unë kujtoja se gjuha arbëreshe ishte e lidhur me besimin ortodoks, sepse arbëreshët vijnë nga Moreja e Greqisë dhe nga zona e Atikës. Janë përzënë në tre valë të ndryshme. Në fakt, Bizanti që kishte mbetur i tërhequr në Helladë mbasi ra Konstandinopoja, thirri armiqtë e vet turqit, armiqtë më të betuar, për t'u çliruar nga kryqtarët frankë, venecianë, spanjollë, që e kishin pushtuar Helladën dhe Shqipërinë, dhe ata ngritën Principatën Albania, që në shekullin e 12. Pra Hellada ka qenë e pushtuar për gati 300 vjet. Ata thërresin turqit dhe përzënë arbëreshët bashkë me frankët. Dhe unë mendoja që gjuha arbëreshe duhet të ishte lidhur me besimin ortodoks. Në fakt, rezulton që arbëreshët i kanë marrë fjalët e tyre nga besimi katolik. Dhe kjo provohet me fjalën qelq. Unë kam zbuluar dy shtresa arbëreshe. Shtresa më e vonë ka fjalën qelq, njëlloj si fjala në gjuhën shqipe. Mirëpo një shtresë më e hershme e arbëreshëve ka fjalën kelq. E pra nga vjen fjala kelq? Ju do habiteni, por fjala kelq në gjuhën shqipe është pjesë e një togfjalëshi, kelshejt, që është gota e shenjtë. Çfarë është gota e shenjtë e kishës? Kjo kupë e shenjtë në fakt është në latinisht Calix Sanctus. Dhe shqiptarët e besimit katolik e bashkojnë këtë togfjalësh në kelshejt. Kjo fjalë gjendet tek autorët e veriut të shekullit të 15-16. Ke përshtypjen që fjalët e latinishtes kanë hyrë në shqip nëpërmjet besimit katolik. Pra nuk janë fjalë të latinishtes së lashtë, por janë fjalë që kanë hyrë në shekullin e 15. Këtë ide unë e kam hedhur më përpara, por shqiptarët u tmerruan. Pra unë thashë që gjuhën moderne shqipe e ka krijuar Buzuku dhe autorët e tjerë katolikë. Ka prova të forta për këtë. Pra shqiptarët e bashkojnë Calix Sanctus, gotë e shenjtë, në Kelshejt. Dhe kështu e përdorin në kishë. Kisha e tyre ishte kisha katolike dhe jo ortodokse. Pra, kur u bë ndarja e madhe midis Perandorisë së Lindjes dhe Perandorisë së Perëndimit, ndodhi gjithashtu për fat të keq ndarja graduale midis besimit të Romës dhe besimit të Konstandinopojës. Mirëpo, gjuha shqipe ka anuar drejt Romës. Ky proces ka zgjatur nga shekulli i katërt i erës sonë dhe deri në ditët e sotme. Pra nuk është vetëm alfabeti latin i pranishëm në gjuhën shqipe, por filozofia e Kishës Katolike është në themelet e gjuhës shqipe. Fjalët e latinishtes kanë hyrë nëpërmjet besimit katolik në shqip. Ky do jetë një lajm shumë i hidhur për të ashtuquajturit ithtarë të besimit ortodoks, që në fakt është besimi i armikut të Shqipërisë, Greqisë. Greqia është armiku strategjik i atdheut tonë, sepse rezulton që ilirët kanë qenë në fakt fise helene. Të gjitha pllakat e zbuluara në Dalmaci, në Serbi, në Maqedoni, në Shqipëri, pllakat ilire janë mbi 224.000 mbishkrime të varrosura në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, që të gjitha këto mbishkrime janë në dialektet greke. Të gjitha qytetet ilire në Kroaci Në Shqipëri, në Malin e Zi, në Dardani, janë emra në greqishten e vjetër. Të gjitha monedhat ilire janë në greqishten e vjetër. Jo shkrimi, jo shkronjat, por teksti është në greqisht. Të gjitha zotat ilire ishin zotat helene. Pra Shqipëria ka qenë e pushtuar për më shumë se 600 vjet ose dhe më tepër, derisa u futën trupat romake në Iliri. Pra, Roma ne na ka çliruar nga ilirët. Ne kemi qenë popullsi raja, skllave e ilirëve. Ilirët flisnin helenisht. Ky është lajmi më tronditës për shqiptarët që ato nuk arrijnë dot ta kuptojnë. Dhe shqiptarët me dëshirë kanë marrë fjalë nga gjuha romake për të hequr fjalët ilire dhe ia kanë arritur qëllimit. Nuk ka asnjë shenjë të ilirishtes në gjuhën shqipe. Ilirët ishin helenë. Kjo që kam zbuluar është përtej imagjinatës njerëzore, shqiptarët janë shumë të tronditur nga ky zbulim, por ky zbulim ka dalur pa dashje, unë duke dashur që të zbuloj rrënjët e shqipes tek ilirishtja, zbuloj që ilirishtja është një helenishte e pastër, aq e pastër sa që grekët e sotëm, minoritarët, marrin tekstet e pllakave ilire dhe i lexojnë me lehtësi, pa ndihmën e ChatGPT-s ose të ndonjë shërbimi tjetër të inteligjencës artificiale. Të gjitha tekstet ilire i kanë përkthyer minoritarët tanë dhe janë në revistën Iliria. Prandaj revista Iliria është hequr nga faqja e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, prandaj dhe janë varrosur të gjitha tekstet ilire në bodrumet e Akademisë së Shkencave. Praktikisht, Akademia e Shkencave është një varrezë. Mjafton aty të jetë vetëm një kryq i madh katolik, të mbulohet me dhe akademia, është varrezë. Varreza e mbishkrimeve ilire helene. Kur shqiptarët e morën vesh një gjë të tillë, kanë mbetur shumë të tronditur, por tronditja zgjati vetëm një javë, tani janë mësuar, vijnë në diskutimin tonë live, drejtpërdrejt në TikTok, dhe aty kemi krijuar rrethin tonë katror. Madje kanë ardhur dhe akademikë, por në mënyrë anonime dhe shprehin mendimet e tyre shkencore. Praktikisht, ne jemi bërë një studio televizive virtuale. Çdo njeri në mënyrë demokratike mund të vijë dhe të diskutojë. Po ky nuk ishte qëllimi ynë. Pra qëllimi im ishte personal që të vij në Shqipëri dhe filmat e mi bëra për të bërë një përshtypje të thellë tek njerëzit e mi, që të pranohem në gjirin e tyre. Nuk ma merrte mendja që kjo do merrte drejtim tjetër. Nuk e dija që do gjeja mbishkrimet Ilir Helene, s'ma merrte mendja kurrë. Ato ishin të fshehura, në fakt, mu përpara syve tanë, të përkthyera në revistën Iliria. Për fat keq, shqiptarët nuk e dinin që ekzistonte revista Iliria. Është botuar që në vitin 1971 dhe të gjitha mbishkrimet aty janë në gjuhën greke. Të gjitha zotat janë greke, monedhat greke, mbretërit grekë, pra problemi nuk është vetëm me zonjën Kocaqi që ka falsifikuar historinë e Greqisë dhe paraqet si histori të arvanitasve. Ky është një problem shumë i madh dhe një turp i madh. Por problemi është se të gjithë mësuesit e historisë që flasin për ilirët, pa dashje gënjejnë. Pra ilirët kanë qenë fise helene. Ne nuk po studiojmë historinë e fiseve shqiptare. Ne po studiojmë luftrat iliro-helene kundër Romës. Roma ne na çliroi nga iliro-helenët. Kjo është kaq tronditëse, e kuptoj. Jeni shumë të shokuar, të tronditur. Tani fjala qelq është krijuar në ndikimin e gjuhëve sllave. Pra fjala kaliks bëhet në fillim në kelq. Dhe kjo mbetet në gjuhën e arvanitasve dhe arbëreshëve. Pastaj vala e dytë e arbëreshëve merr fjalën e plotë qelq. Pra k-ja kthehet në q vetëm në gjuhët sllave. Dhe jo serbishtes. Gjuhët sllave që fliten në zemër të Europës, në Çeki dhe në Poloni, po ashtu gjuha ukrainase dhe më larg në lindje. Është ndikimi i këtyre fiseve sllave që solli ndryshimin e k-së në q. Tingulli q nuk gjendet në asnjë tekst ilir, nuk ekzistonte si tingull në ilirisht dhe në asnjë gjuhë tjetër indoeuropiane përveç gjuhëve sllave. Pra ne e kemi marrë këtë fjalë nga fiset sllave të Europës qendrore. Nuk është në serbisht, është në shqip. E tmerrshme. Nuk gjej dot fjalë. Pra, jo vetëm gjuha shqipe merr elemente nga gjuha sllave, por i përngjit fjalët, i shkurton ato dhe togfjalëshin Calix Sanctus ne e ndryshojmë në kelshejt, pastaj në qelq ose kelq. Kjo është gjuha jonë. E tmerrshme. Por e vërtetë. Dhe kjo fjalë është krijuar aty nga shekulli 15. Ka shumë mundësi që shqiptarët ishin fare paganë, injorantë, mos e kishin idenë e kristianizmit. Kjo është e vërteta. Ju faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim në filma të tjerë shkencorë.